Që si jelë vetëm më të mirët, vazhdojnë knajsit muzikore për adhuruesit e të gjitha zhanreve muzikore. Elkos Group, Eurolindi dhe ETC. Vetëm për ju për sëri bashk, bilbilat e këngës son burimore, Rifat e Mehdi Berisha në albumin e ri me titull Das Manual Si. Elkos Group, Eurolindi dhe ETC. Kënaqeni me këngë dhe potpuri që vijnë nga Nicole Mik Prelaj. Remzi Osmani. Afërdita Demaku, Mera Zyberi e shumë të tjera që vijnë tek ju nga më i miri me më të mirët. Elkos Group, Eurolindi dhe ETC.